po mbledhin e kurishte, plastik dhe letër për të shitur më pas. Kjo familje po mundohet të fitoj diçka duke zgjedh këtë gjësende nga deponia e egër që u krijua nga beturinat e larguara të shtëpive që u vërshua në Stajkovc. Të lashe po ka pak edhe makineritë e rënda, që janë duke pastruar këtë zonë nga bërloku. Unë vesh ka erdha tash, pa një sadur, rrire dhe shkaj. Po tash me mentalisht ullet së njëna ka kom marrë dhe kom shqirë si po fukin në kamionat, ere qaq. Ere gjri, pa me mjetë dhe nëjsen. Po, a ku i qojnë e masë në këtë kurinani? Ta këtë i të qojnë, dhe në shpejt dhe qojnë. A që marrë mirujtë, ere vetën me rujtë, ere thëmijë në dujtë me rujtë aji. Se është rezika e, bagjeri kur ponan kamioni kur shpas aji nuk së... Rezikun për të cilin po ankojmë mbledhësit e kurishteve për e përjetonë edhe nga si i bulduzerit. A jeshtë në stres tërkohën nga frika se mund të lëndojnë dë njërin nga mbledhësit, edhe pse u a ka të requr vërretin që të mos të silen redhë bulduzerit. Nga si i kësaj makine po ankojt se punën s'po mund të krye si duhet, me që është i detyruar të punoj më nga dalë, shka ku i kujdesit për jetën atyre që për zhvarosin gjërat nga deponia. Mjë dhe robotimo, osë shesë. Ne punojmë prej 6 të mëngjesit deri 6 në mbrëmje, 12 orë, por nuk mund të punojmë prej këtyre personave që po mbledhin beturina. Nuk mund t'i shohim, mund të ndodhe dhe ndonjë aksident. Nuk e dim a t'i shikojmë makina prej mbrapa, kamionet apo njerëzit që mbledhin beturina. Vim me makina me kuaj, ndonjëherë largojnë kur vim ne, por ndonjëherë edhe nuk largojnë. Punëtorët e ngarkuar me pastrimin e kësaj deponie të përkohshme, thonë se disa herë kanë tentuar t'i largojnë me mirësjellje këta mbledhës, por pa sukses. Këtë gjë kanë tentuar edhe policia, por s'ia ka dalë. Ndërkohë punëtorët thonë se në mungesë të makineve shtesë, largimi i deponisë e egër do të zgjasë të paktën 2 javë.